Në 24 orët e fundit në Kosovë ka vdekur një përson si pasoj COVID-19, ndërsa janë registruar 13 rastet e reja pozitive me koronavirus nga testimi i 2138 mostrave. Shërbimi korektuos i Kosovës në bashkëpunim me Departamentin Shëndetësor të Burgjeve ka letësuar masat për vizitat familjare. Ushtru si dhe të drejtorit të shërbimit korektuos Ali Gashi, thotë se do të lejohen dy të rritur dhe dy fëmi për të vizituar një të burgosur, por që vizitat familjare të mbahën në distancë dhe duke respektuar masat mbrojtëse. Një nga masat është se ju lejuën dy të rriturit dhe dy fmi që ta vizitu një të burgosur, pas taj vizitat familjare të mbahën në distancë dhe me mjetë të mbrojtë se Moska të jetë vendosur gjatë gjithë kohës, sa so kanë kontakt me personë në prehu nga liria, Vizita në të hapura pa barjera të bën me mjetë e mbrojtëse, moska dhe të respektuat distonca. Konform situatës në vend dhe të ketë edhe lirime edhe dhe të shvizuin vikendet gjithë dhe ata që normal i përmbushin kriteret përsa i përket vizitave në familje.